O qyq. Vetëm ha ma shumë. Padronën, ku e ke o mirë? Jo vetëm vezë. O qyq. Ku e ke padronën? Mos u shtro. Ta ka shumë zinxhirin. O qyqi. Zinxhirin. Ça zinxhiri do ti? O qyqi do me bark, o qyq. Do nej Filis Pango. O qyqi do me bark. Je ke ca deklarata, ke pika. Barku lëshohet, po mend s'mundesh me i kthy në kry, kur nuk i ki, mend s'mundesh me i kthy në kry, kështu që. E more vesh, o tut kun. Super titulla për gazeta. Gjemba vle derën hap. Je një ëndër e një portali tjetër. Nuk të rre, je e papame. Ose i din e të vijnë vetë, ose i përpunon e i ke. Je e papame. Ajo është e zgjudhur, po po është mirë që është budalla. Fiks me titulla, perfekt për gazeta. Është perfekt. Pa të hall kam, si do dalin në Instagram. I du me bark. Po normal. Perfekt më burrë, i du me bark ata në dhe. Çfarë problemi ki ti? Cili problemi jot? Asi, asi lloj. Më i qetë s'jam. Xhelozia, ty Më i të qetë. myti xhelozia. S'kam qenë njëherë. Ore padronën, ku e ke qenush i vogël? Keci, Ku e ke padronën qenush i Kec? vogël? Qeqe si ke thanon. O Mateo, le se e ka rrugë Ojla e Selinit me gimbën. O, s'po mor mund më me shyqyr ish që po për flisni ju me kres, njëri nuk po mund tjetrin, me ish shyqyr. për kres, apo Se për kupton? këtë po e bëjmë. Se për këtë po e bëjmë. Nuk po A mund more me vesh ish për për vlla, po kres. flasim me njëri tjetrin. A di si i duk ti tash to jetë, se ke edhe atë radion. I duk fix si kur life support man në për pishina. O, o Gimbo. Qa tani edhe këti ne O Gimbo. Ke pa, ke pa, ke pa që ilitari fijet gjatë? Po, u myt një mund të Ha? Jo, për jo. Ky qenush.